zoti prefekt, çfarë masash keni marrë si vjet për përmbytjet? Në radhë parë, pyetja është shumë e drejtë. Jemi në periudhën e vjeshtës, po përgatitemi për periudhën e dimrit. Aktualisht, si vjet nga të tre bashkitë dhe ndërmarrja e ujitjes dhe kullimit, janë marrë masat plota për sa i përket përgatitjes, për të marrë masa të dura, konkretisht për arjinaturët, për pasimin e kanaleve, për ruajtje në kuotat minimale të rezervuarve dhe ujitjesave të ujit. Nisur nga plani i bërë nga viti kaluar dhe nga historiku që kemi për përmbytjet në dy lumet që ka qarku jon, lumin Erzen dhe lumin Ishëm, masat janë marrë të plota. E themi këtë pasi, përsa i përket bërjes arginaturave, si vjet ka qenë një punë cilësore nga ndërmarrja e ujit dhe kullimit në bashkëpunim me bashkinë dhe prefekturën për të bërë të mundur pikat që janë më kryesore për t'i bërë marginatur që mos kemi përmbytje. Shumë mund themi që bashkia Shijakut në bashkëpunim me ndërmarrjen e ujit dhe të kullimit është bërë një punë jashtëzakonisht mirë dhe cilësore për sa i përket arginaturës në dy krahat e urës së qytetit Erzenit. Para prit që ishim bashkë. Po. Ne pak a shumë para se të bëjmë këtë, para një jave kemi qenë bashkë dhe pam konkretisht këtë arginatur, ku në lagjen Parizane dhe lagjen Erzen është bërë një rreth 1.8 kilometra arginatur në të dy krahat e lumit Erzen. Në mund themi që me Shijakun nuk mund të kemi më pasoja përsa e përket përmbytjen në këto dy lagje. Kjo ishte e para? Kjo ishte e para. Duke vazhduar më tej në lumin Erzen, në urun e Suksit, ka filluar bashkia, ku përpunonte eskavatori, ka filluar punë bashkia e Durrësit dhe po bën arginatur e cila do të vazhdoj për të kaluar deri në lagjen Erzen poshtë. Aktualisht dhe tash është bërë rreth 500 metra arginatur, arginatura është bërë e plot, po vazhdojnë puna dhe mendojmë që kjo punë e nisur do të vazhdoj. Përveç kësaj, ndërmarrja e ujit të kullimit ka bërë edhe një arginatur tjetër në kanalin e Tonës, në fshatin që ishim bashkë, në fshatin në njësinë administrative Sukth, dhe është rreth 400 metra arginatur. Kjo mbulon gjithë fushën. Aty keni dy arginature, një në aty ku ishim në fshatin Perlat. Perlat edhe një në Breg të Erzenit, apo jo? Po, edhe një në Breg të Erzenit. Dy aty. Është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë për sa i përket arginaturave. Pra, një nga pikat kryesore të planit punës për të marrë këto masa kundër përmbytje janë këto pikat kryesore që thamë dhe që përmendëm më lart dhe bashkërisht ne i pam konkretisht se si është punuar dhe po punuar. Në të njëjtën kohë është punuar dhe për pastrimin e kanaleve. Qofshin do kanalet e para dhe kanalet e dyta. Ka një sasi të jashtëzakonshme të punës bërë për këto kanale. Njëjtën gjë një kujdes jashtëzakonisht madh i kemi kushtuar ujmëlesë dhe rezervuarve. Pra, të dëshë të pyetë zoti prefekt se janë si të dëmta, dëmtuar ato. A janë marrë masa për këto? Po, ne kemi pas një rezervuar në Arapa e 1 të dëmtuar, bashkia me një investim të bërë, ka bërë të mundur që diga tjetë dhe shkarkusit të funksionon normalisht dhe është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë. Përveç sa është bërë një punë dhe një investim në rezervuarën e spitalës 1 edhe atje, por kjo punë që ka filluar me rezervuarët do të vazhdoj çdo vit. Ne mund themi 1 deri në 2 rezervuarë çdo vit do të riparohen dhe do të ketë investim në këto, qofshin në dikë, qofshin edhe shkarkusat, qofshin katastrofik apo dhaje normal. Pra, po bëhet një punë jashtëzakonisht e mirë për sa i përket masave që duan marr për sa i për përmbytje. Ne zoti prefekt pa ambasadori hidrovorët. Hidrovorët gjendja si vjet, më duket se është shumë i mirë. Apo jo. Të dy hidrovorët që ka qarku i Durrësit, hidrovori Porta Romanës dhe hidrovori Amadhës, në ndërmarrja e ujit dhe kullimit po dhe bashkisë, janë marrë masat e dura duke bërë rimontin total të tyre, në kohë gjatë periudhës së verës, që tashi ata të jenë plotësisht në gjendje gatishmërie të plotë për të hequr ujrat e tepta që vijnë nga kanalet kryesore. Dhe themi që të dy hidrovorët janë në gjendje gatishmërie 100% dhe ne në këtë drejtim nuk kemi pasur asnjë lloj problemi. Kështu që edhe si vjet masat janë të plota dhe mendoj që
bashkëpunimi ndërmjet institucioneve, qofshin do të bashkive, ndërmarrjeve shtetërore, prefekturës, por dhe vet njerëzit kanë filluar të bindet, të ndërgjësohen, sepse do në marrë këto masa për të paraprirë pëndytjeve dhe shirave që mund vinë gjatë periudhës së vjeshtës dhe time. Faleminderit, zotë prefekt, faleminderit.